Merre ose lëre. E tha edhe ndërmjetësi Miroslav Lajçak, çfarë do të thotë kjo? Nëse e lë, se nëse e merr, e dim, nëse e lë çfarë do të ndodh? Po, pasojat për Kosovë natyrisht do të ishin shumë të rënda nëse ka një refuzim kështu kategorik të kryeministrit të Kurtit të Kosovës. Kosova ka qenë në herë të tjera në fazat të tilla, Esmeralda, dhe asnjëherë nuk ka pasur një refuzim kategorik të Kosovës në momentin që do të vinte një kërcimin e tillë. Dhe sërish vetë fakti që presidenti Macron, kancelari Scholz e kryeministra Meloni do të jenë sot këtu në takim, gjërat janë përgatitur pra para prakisht, janë përgatitur me emisarët e tyre që kanë qenë në Kosovë dhe në Serbi, dhe janë përgatitur edhe gjatë gjithë kohës, pra në komunikim të përhershëm, që vetëm kryeministri i Kosovës Besnik Beslimi, që u vesh me dialogun me Kosovën dhe Serbinë, është në komunikim të përhershëm me të gjithë pra. Dhe takimi nuk do të vaj, nëse nuk do të kishte pra një përkushtim të të dyja palëve që diskutimet me ta do të çojnë në një lloj marrëveshje në kuptim sërish, kjo është vetëm përkushtimi për të vazhduar dialogun. Nuk pritet pra të kërkohet Serbisë që të respektoj marrëveshjet e edhur të lidhorit sa i përket mos pengimit të adresimit të Kosovës në organizatë antikomptare, përse Kosovës të bëjë një hap konkret. Dhe hapi konkret është pra që të pranoj Kosova që ky draft është i pranueshëm dhe që do të nisë hapat për krimin e asociacionit. Dhe natyrisht, Esmeralda do të ketë fokus tek zgjedhjet në veri, do të kërkohet në sistem e ka thënë në Tiranë natyrisht presidenti Macron, që është urgjencë që zgjedhjet në katër komunat në veri të mbahen dhe kjo kërkesë pritet të përsëritet edhe sot, që në fakt ky është një hap vendimtar drejt shtensionimit edhe drejt intentit të Kosovës për të shtensionuar situatën në veri, do të ishte organizimi i zgjedhjeve pas përkushimit publik të njësë serbe. Për marrë pjesë në to.